Sot shënohet dita botërore e librit dhe të drejtës autoriale. Tradicionalisht, kjo ditë shënohet edhe në bibliotekën Max van der Stoel në Universitetin e Evropës Juklindore në Tetov. Sikurse në të kaluarën edhe këtë vit, ky manifestim u shënua edhe me një panel diskutim në bashkëpunim me bibliotekën e Tetovës. Si çdo vit, të gjitha institucionet kulturore, si që janë bibliotekat, organizojnë në mënyra të ndryshme, në variante të ndryshme dhe shënojnë këtë ditë mjaft të rëndësishme për to. Kësaj radhe jemi në bibliotekën e Universitetit të Evropës Juglindore, që vite me radhë në bashkëpunim, do të thotë edhe me sigurisht edhe neve si misafir janë përfaqësuese nga biblioteka e Tetovës, gjithmonë biblioteka e Universitetit të Evropës Juglindore na bën një ftesë speciale ku përveç asaj shpërblen edhe lexuesit më të mirë të bibliotekës sonë. Do të thotë një bashkëpunim i mirëfillt, një bashkëpunim i vazhdueshëm që falenderojmë shumë sigurisht udhëheqësinë e bibliotekës këtu që nuk na harrojnë asnjëherë. Sot është festa e librit, që të kthejmë edhe një herë vëmendjen ka libri, që të dëgjojmë atë që ofron më së miri, letra e bardhë me shkronja të zeza, atë që ne ndoqëm brez pas brezi dhe ata që jemi sot. Pra në këtë fest libri, në këtë 23 prill, kërë gjithë bota po kremton një ditë shënuar, edhe ne po mundohemi të vazhdojmë traditën, të vazhdojmë të kultivojmë të ndjesi, dhe me këtë në base edhe të abëjmë me dje dhe gjeneratave sot dhe atyre që do të vinë, se libri është një dhe do të mbetet vulltari më i mirë. Këtë e kanë thënë base edhe shumë studiues, edhe shumë shkrimtar, poet, ndryshëm, dhe ja, në këto momentim kujtohet edhe një fjali shumë interesante, e thënë nga Ciceroni që thotë një dhëmë pa libra është si një trup pa shpirt. Prandaj kjo do të ishte porosia më e mirë e këti takimit sotëm këtu, me studiues, me shkrimtar, poet ndryshëm, ata që ndjekin vargun, ata që thjesht janë pas gjithë këtyre shkronjave, gjithë këtyre alfabeteve të gjithë botës në këtë ditë, që të kthejmë edhe njëherë sytë kahbetja dhe të abëjmë me dije të rinjve se bota e teknologjisë dhe informacionit sot po, po libri me gjithate mbetet a i pandryshuar dhe ne duhet të përshtatimi me kohën. Ideja për kujtimit të ditës botërore të librit e ka origjinën e vetë në Spanjë, në zonën e Katalonjës, ku ati që blinte një libër, i dhurohej edhe një trëndafil. 23 prilli është shpallur si dita botërore e librit me 15 nëntor të vitit 1995 me një rezolutë të UNESCO-s, pasi u morën në konsiderat faktet se libri ka qenë historikisht instrumenti më i fuqishëm i shpërndarjes së njohurive dhe mjeti më efikas për të siguruar ruajtjen e këtyre njohurive. Si çdo nismë për promovimin e librave të rinjë është një faktor i pasurimit kulturor e të tjerë.